Oj edhe ta ndërlidhe me zotin Glauko Njuza, kryu kuvendarit, thot më mirë vonë se kur gati një vjet nga rasti i Banskës ngritet akt akuza për Radoj Qiqin bashkë me shokë. Si e pa zhvillimin e sotëm? Shikoj, dhe në radhë të parë, falënderit se në natë të shumë veriv në Mitrovicës atje, edhe shtypi serbë banën shumë bujë rrëth ati emisionit, u konsideru gjoja dhe si provokim, na kena mujtë me organizu një emision edhe në Podgoricë edhe kudo qoftë. Dhe do ta bëjmë? Sigurisht, edhe po mbi gjitha që u përmend shkarazi edhe ambasadat e ambasadorët, dëshiroj të them që shpesh herë ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe ambasadorët e Kuintit kanë ra prej e këshilltarëve të tyre dezinformatorë, të cilët po e baj këtë reagim se kam informacione brenda për brenda ambasadës, që një këshilltare politike e ambasadorit Amerikan në Prishtinë ka bon një deklarat ose ka dhon një dezinformacion të qëllim të rrethmeje, si gjoja është konsideru si ekstra provokim dalja ime në veriu në e Mitrovicës, se gjoja une pas kam deklaru dikon që me pos fuqi une serbë të kisha bon su gjukë. Unë jetën time, kur nuk kam bërë deklarata kundër popujve, jo pse unë i friguam një ambasadori ose një këshilltarje, po është kundër etikës time dhe pavarësisht se kam me dhjetra familjarë të vrarë dhe nënën e zhdukur, unë intervistën e parë mbas lufte kam dhënë për gazetarin më të njohur të Benall të dyshit Veran Matić, ku kam folë edhe kam thonë që do të luftoj pa rreshtur për të rrëzu poshtë urrejtjen shqiptaro-serbe, të cilën Beogradi e kam bjell me shekuj. Dhe më thonë, unë nuk di me u rrëja askan, jo për hatër të dikujt, po këte e kisha vetë si parantez. Sa i përket kryetarit parlamentit... Jo kryetarit parlamentit, po vonesës eventualisht ose jo...